një parti politike nuk krijohet për të qenë pronë një personi e vetëm të vetëm, po disa personave. Duhet të jenë prodhim social dhe në shërbim të sociales. Partit politike duhet të kenë qëllim pushtetin për interesa duhet të kenë për qëllim pushtetin për interesa personale, por si mekanizëm për faqësimin për të përfaqësuar më mirë dhe drejtësisht qytetarët. Dhe ju garantoj se do luftoj çdo ditë dhe do jem zërë juaj në çdo foltore dhe në çdo nevojë apo kërkesë ju mund të më ta keni dhe të bashkëpunojmë së bashku. Bashkimi domethënë nuk konflikt, nuk është punë konflikteve artificiale politike. Kërkoj që nga kjo sallë që të mahet edhe një mund heshtje, edhe një mund heshtje për këtë njeri, ku çatia ti çdo pikë shiu që bjen jashtë, bjen edhe brenda. Dhe kushtet dhe kushton më pak se çadra e montuar këtu jashtë.